jemi këtu me zotin Koçi Mujollari, ai është qendistar dhe jo vetëm. Përshëndetje dhe mirë se u gjetëm. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit që na pritët në shtëpi. Unë përpara se të kalojmë tek punimet tuaja për t'i treguar pak teleshikuesve dhe se çfarë punimesh keni bërë për sa i përket punës artizanale, do doja të ndaleshim pak te ky pasioni juaj për qendismën. Moshën 60 vjeç kam filluar me punime në të zgja, edhe pastaj duke kaluar vite duke për punime nga më të ndryshme. Punon të gjyshja, futesha dhe unë në të zgja, ndimoja atë, edhe ky që pasioni që fillova pastaj, edhe shavash duke nga të zgja, të shtiza, të biza. Ky është një profesion sa i bukur, aq edhe delikat, edhe besoj se kërkon edhe shumë durim, apo jo? Jashtëzakonisht shumë. Gjë për të cilën meshkuj zakonisht nuk shquen. Prandaj ka ngelur ndoshta këtu në Shqipëri si një profesion i para preferuar, le themi, nga femrat më tepër se sa nga meshkujt. Dhe ju jeni nga të paktët meshkujt në Shqipëri që merreni me punime artizanale të këtij lloji, ku i gjeni durimin për të bërë gjithë këto gjëra kaq të bukura? Nuk e di, pasioni kam një pasion papar. E keni ndjerë ndonjëherë veten të paragjykuar nga meshkujt ose edhe nga femrat për faktin se bëni një profesion që jo shumë meshkuj e kanë këtu në Shqipëri? Jo, unë kam marrë pjesë në për panajire, edhe ka në panajire me këto punimeve në vetëm gra. Ju e keni ndjerë ndonjëherë të paragjykimin mbi ju, për pikërisht për profesionin që keni? Po, Çfarë keni dëgjuar të thuaj? Edhe vllai, vllezit e mi thonë, "Are mbetet ti pas këtyre." Vin vllezit këtu, po, "Amë ngjele pas këtyre." Dikush ndoshta mendon që një mashkull nuk e bën shumë mirë punën ose nuk e bën shumë mirë këtë lloj pune saç do ta bënte një grua. Juve jeni ndier ndonjëherë i penalizuar nga fakti që ndoshta njerëzit shkojnë tek grat për të qëndisur më tepër se sa të vinë tek zoti Koçi për shembull nga fakti që ju jeni mashkull dhe ato janë femra? Para shumë vitesh un u hapën ca kurse këtu për rroba qepsi. Edhe un thash to vetet futem edhe unë në kurs. Sa bajta tha, o, tha, po qarë të bëjsh këtu, tha, neve këtu vetëm gra kemi. Si unë djetë në atë moment? Shumë keqë unë djetë. Ja, u prejnë kratë. Shumë keqë unë djetë. Nuk ju pranuan, apo zgjodhët më së shkonit? Jo, nuk, vajtë, nuk unë pranuan. Këtu janë, tha, vetëm gra, qarë të bëjsh të këtu. E faktikisht, edhe kur kam bajtu për parë në një panajri këtu në Vlorë, aty ishin 400-500 gra, ishin gjithë, beshe panajri për gjithë jugu. Unë vjeva që ofenduar atje sa nuk ishte panajri parë që kisha vajtur edhe u detyrova pas e lash një zonje tjetër e kisha këtu në lagje e ja lash një pjesë të punime dhe asaj zonjës tjetër. Edhe i ka. Cili është ai punimi që ju lodhaj shumë edhe që ju merë shumë kohë, por edhe shumë durim? Nga punimet që beju nga gjitha llojet e punimeve që shikonë të këtu, puna me lodhshme është e me ruasë. Më kam bërë një flamur, kam qëndisur flamurit, në 2013 ja kam dhëruar kryeministrit. E mbarova të flamurit dhe qova atje. Thonë ato vajzat mirë, që bere, thotë, po bere jemi në këtu, ta dim nga kush është bere. E u marrë një copletër dhe shkroj edhe shpesh me këtë shkri një lari, o dhe atje bas ati flamurit, se kisha futu në një letër këshu. Këtë di që e mori nga jo zyrë, apo se mori, edhe këte nuk jam i bindur. Aktualisht, keni ndë një puni me ruaz këtu? Plot. Sa ko mund t'ju marri, për shumë një punimi t'ju me ruaz? Ajo të pak të një muaj e gjysëm. E do. Punoj shmijë. Edhe cila është vlera monetare? Nuk them vlera që mund t'a shisni, vlera e asaj që ju hargjoni për të bërë një pun të t'ju. Për shumë në rrinë një muaj e gjysëm dy, të një punimi atim. Unë kërë vjen puna që të darë për shembul të t'a shes, atë e shes 150 një lekë. Jo që materialet. Edhe korniza që ka bërë 10-12.000 lek, ose tjeta bëjmë një 20.000 lek. Fua vetëm për kohën më te, për kohën që argjon. Koha që argjon, që të rrish një muaj e gjys. Unë, të këto që kam aktualisht në dorë, këto janë, është një rëbë i madhe kjo. Unë do të apresë. Në 24 orë nga këto. Pra dërish do t'i numërosh të gjitha. Do t'i numëroj, 20-20. Në gjdo 4 do të bëjmë atak. Që mos dalin më fijet. Pastaj do filloj të marrë këtë fjongo, do të qëtë punoj me dorë, do të qëtë me dorë. Pa. Nuk përdor një fare makinë qepse të këto? Jo, jo, të kjo, jo. Vetëm me dorë? Fare, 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 vetëm me dorë. Ato
janë ato gurjet pastaj. Meqense jemi tek këto, do doja të ndaleshim pak këtu. Çfarë jeni duke bërë me këto aktualisht? Se unë shikoj shumë edhe me këtë aktualisht unë bëj një krijoj një lule që ajo mund ta veshë si qendra që ja ku e kemi këtu sipër. Përfunduar. Mund ta shikojmë pak edhe ato? E kemi përfunduar pak. Tjetër çfarë bëni? Edhe që lëmë. Zgjat. Që kam cako që kam e që përfundimisht. Zgjat. Pse e hoqët e zgjat? Po edhe dhe që do një vend, ambient më janë, se zë shumë vënd, po... Ta shë edhe s'para e që në këto që lëmë a rogicas. Marë janë pasta peta, si gjatë. Nuk i dunë, ma? Nuk i dunë. Nuk kemi që lëmë, anë i bajmë ashtu stërë që lëmë. Unë shikoj që ju keni bërë edhe një kostum popullor. Është... Mund të shikojmë pak? Kërë është për fëmi. Unë kam bërë faktikisht nga 6 kostume popullore, 2 për të vegjel edhe 4 për të mdhenjë. U martova djallën për... Të martova djallën edhe unë që atëre kanë filluar dhe po shikojnë në përdasma që veshin kostume popullore. Se diri atëre unë s'kisha parë. Jeni me origjinë më thasë? Ja, Korça. Pra ndaj edhe keni bërë kostumin e Korçës, apo jo? Kjo që keni në dorë? Kjo është vetë doset e këmbët këtu. Pra kjo është një veshje për meshkuj? Kjo është për meshkuj për fëmijë. E zonës e Korçës? E zonës e Korçës, gjithmonë e zonës e Korçës. Ju më thatë që bëni sigurisht përveç qëndismave edhe punimet të tjera me dorë, si që është puna me grep, si që janë këto punimet e tjera artizanale që sa po pam që kryoni dhe qendrat edhe gjërat tjera besoj shumë bukra. Shikoj që kemi disa punime me grep. Mund t'i shikojmë pak më nga afër, lutem? Qëfar është kjo? Kjo është mbulesë tavoline. Besoj, ka ndërthurjen? Kjo ka edhe copën, që është pambuke, edhe kjo është 100% pambuke, tia që është punuar. Në sa mund të shkoj? Dë muaj që të rishmi, edhe këte pa 200.000 lekë kështë ato. Po, i blejnë punimet e dorës me këto të shmime, sa i vlerësojnë punën e dorës? Nuk vlerësojnë punën e dorës këtu. Farë? Tu punën e dorës nuk vlerësojnë. Ska. Vjetë, thotë, jose ke shtrejnë, thotë, për s'kemi ne të blejnë. Ja vinë, e shikojnë në përqenjë njërë zakoni shumë. Po, ju sërrisht nuk ishtë një dorë? Allah, i pak punë dorë, unë thëmë s'ka jetë, për mua. Nuk e imaginoj do të që të rrë, se imaginon do të. Punim tjetër që mund të nga të regoni? Kjo është thash, kjo kam baruar para kësaj. Kjo është e fundit, jam këto pa lidhura, ko ma fjonjo. Edhe kjo është shumë e veçantë, kjo është e gjitha në bizë? Pa, është e gjitha në bizë, kjo një 2-3 muaj puni do, është gogja e madhe, është e njajta material si puna asaj, 100% pambuk. Duhet dishe dhe një gjithë jetër. Për shembol, duhet të dishe unë që të dalë të shesë në kohën e turizmit, duhet dishe dhe gjumë. Të flasë shumë se anglisht ose italisht. Unë andej po thuaj se jam zero. Nuk e një fëmi që mund të ndimoj? Po kush të vimë të rrime mua, kush të djemë? Apo mos e kalonë në përmentare, malë që nuk i marrin ti tjedi. E kanë problem ata që baba i tyre bënd të tila punime? Jo, nuk e kanë problem. Këto cepat e kësaj do të dy muaj të përnojsh. Vetëm këto? Edhe unë të ndajte, se ma shikoj punimet e grave së më përqenjë, pa nuk më pare në sësion kanë luajt o kalamaj. Zoti Muqi, unë ju falenderoj shumë që
i ndat me ne të gjitha punimet që keni bërë, por edhe pasionin tuaj që keni për qëndismat, për punën me grep, për teziaun. Ju falenderoj shumë. Falenderit juve.